është shumë e vërtet kjo, të gjithë kërkojnë trendet, kërkojnë ku janë, ku shkojnë të gjithë, ndërsa unë si natyrë jam krejtë e funde, dhe unë zgjesë dhe kërkoj të eksploroj, kjo është mënyra ime të jetës, dhe iftoj të gjithë të rinjë që stop me kafenet, stop me vëndet shumë populluara, të vinë të shovin natyrën shqiptare që është e mrekullueshme. Adrenalinën që t'jep natyra nuk t'a jep asnjë gjë. Këto janë sportet mrekullueshme që ta ndryshojnë totalisht ditën dhe modin e edhe të jetës. A duhen shumë para dhe të ardhura për të bërë gjëra të bukura? Absolutisht, nuk duhen shumë para, duhet vetëm dëshirë dhe pasion. Asgjë më tepër, nëse ka dëshirë dhe pasion, çdo gjë shkrihet në një aventurë të çmendur si kjo. Të çmendur dhe shumë të bukur. Bëhemi gati tashmë se kemi të pak rrugë. Doni ta marr me vrap, si e doni? Gjithmonë me vrap. Vazhdojmë. Aventura të reja erdhi dhe fundi. Çfarë bëm lamë dhe motorët, Geri? Po i lamë pa tjetër se në atë gjendje që ishin me plurë, me baltë, me gjitha, ti kemi gati për të rivin në ditës tjetër. Me gjitha të shkuptim do kishte, pa ato, do kishte asë një loj vlerë nëse do kishim të shenja. Po kjo është e bukura e natyrës, pra të jemi sa më afër natyrës. Çfarë thirrje do të kishte ti për gjithë ata që janë ende skeptik për të realizuar një aventurë në një ditë të bukur, qoftë fundjavë, qoftë gjatë ditës, por që ende nuk e kanë marrë atë hapin, shkojnë deri në pishina? Thjesht të ndrojnë stili jetese, sepse natyra është shumë e bukur dhe do kënaqen pafund dhe nuk do t'i ndahen më asnjëherë. Destinacioni yt i preferuar në Shqipëri? Malet e Dibrës. Malet e Dibrës. Malet e Dibrës. A shkon atje me? Po thuj se për çdo 2 ose 3 javë. Ah, ok, mirë. Urojmë që të ndjekim dhe atje, por jam e bindur që do të ndjekin ata që do të çepen pas për aventura. Mbas 2 ditësh jam atje prap. Një përshëndetje për pushim on top. Respekt, faleminderit gjithë. Vit pas viti, investime, ndryshime dhe përmirësime këtu në Oricon Coast Luxury. Sot jemi për të zbuluar disa nga risit e këti vitit të këti sezoni. Unë me një sy të shpejt vurare disa... Këtu jemi në hallin e ri të resortit tonë. Kjo është godina e tretë e cila ka përfunduar punimet në katin e parë ku janë të pozicionuara halli qendror i këti resorti, i cili në përfundim të ti do të ketë një kapacitet rreth 260 dhoma. Aktualisht janë dy godinat të cilat janë funksionale dhe janë duke pritur turist nga e gjithë bota, do të thosha unë, por kryesisht janë turist polak, natyrisht papërjashtuar këtu edhe turistët vendas. E pozicionuar në Orikum, ka një pamje spektakolare të Karaburunit, ka detin shumë afër. Çfarë vlerësojnë ose cila është pika më e fortë e këtij resorti? Natyrisht, të gjitha që ju sa po thatë janë absolutisht pikat forta të këti resorti, unë do të thosha që këtë resort është i pozicionuar përballë detit, e ndajnë vetëm rruga automobilistike, në cilën aktualisht është edhe duke u zhvilluar lungomare 3, e cila do të marri formën përfundimtare në vitin që vjen. Natyrisht, këtë resort është i përbërë nga disa pika shërbimi. Në pjesën përpara, pra në det, ne kemi të pozicionuar një restorant dhe një beach bar, ku aty u shërbejmë natyrisht pushuese, por edhe klientëve ditor. Këtu brënda, si që ju e shikoni, janë tre pishina, dy pishina të mëdha të cilat shërbejmë për pushuesit, dhe një mini pishine vogle cila ka të pozicionuar edhe një aqualand,
i cili funksionon për moshat nga 16 vjeç edhe poshtë. Më pas është restoranti bufet, të cilin e shërbejmë duke qenë se është një koncept all inclusive i të gjithë klientëve që pushojnë pranë resortit tonë. Është një bar i cili shërben po ashtu këtij holli të mrekullueshëm do të thosha unë, për cilin ne kemi arsye për të qenë krenar, sepse është një koncept që shikohet pak në resortet ose në hotelet të cilat janë të pozicionuara në këtë zonë të qytetit të Vlorës. Duket një investim serioz, gigant, ku një pjesë mirë të ditës turistët e kalojnë aktivitet në pishina gigande, po edhe në plazh natyrisht, ndërsa gjatë natës duan të pushojnë dhe të gjejnë rehati në përdhoma. Natyrisht, ky resort është i përbërë nga disa koncepte, po themi, për dhomat në të cilat pushuesit mund të qëndrojnë. Janë dhomat standard, janë dhomat double, ku në të cilat asistohen pushuesit edhe me një sofa bed. Janë dhomat deluxe, janë apartamentet, të cilat janë të konceptuara për familjet. Gjithashtu kemi edhe suitat, të cilat janë të pozicionuara në të tre godinat e resortit tonë. Jemi në një sezon ku Shqipëria gjithnjë më shumë po preferohet, po vizitohet nga turistët e huaj, ndërkohë që sektori ka dhe vështirësi, ka dhe sfida. Unë mund t'ju them me garanci të plotë se ky do të jetë një sezon i suksesshëm. Ai nuk vjen si dëshire imja personale, por si pasojë faktit e frekuentimit nga turistët, ne kemi një kontrat të lidhur në përmjet agjensive cila daton nga fillimi i majt dhe do të përfundoj në fund të shtatorit. Janë rreth 119 ditë të prenotuara në këtë resort që ne sapo vizituam. Kjo është pjesa e plazhit që ne ofrojmë turistëve tanë. Është organizuar për të pasur një shërbim sa më dinjitos kundrejt turistit i cili ka preferuar bregdetin e Vlorës dhe ambientet e resortit tanë.